që ndërsa. Ja. Kur? Ja, ja. Lab, unë duat bëj një sfit. E di që ke miliona personazhe publik. Me një plata? Si jipim. A, sfida me një plata ja. Jo? A, okej, okay, okej. Okay. Jipim, po do jipim më bërë lashtë. Okej. Sfida është që me qënë se një miliona personazhe publik, do thirë është i personazh publik në telefon lab. Okej. Okay. Dhe do bësh një rang me të, do i thuash diçka, çfarë dush ti, po ta lënë dorë ty, ndoshta do anullojmë intervistën, ndoshta kam gjel pa lek ndërkohë 500 euro në llogarinë time bankare, vetëm ti e di. Alo. Çfarë e të po? Çe fir? Çka ka? Kom jam çka. Ai lodh. Ka ka të shënjë. Mirë gjallë, gjallë, që ndosht të gjiru emisionin. Ngam, mirë, mirë, në shvejon, mirë, mirë. Ka te, djali që shua, Andra, mirë? Mirë, mirë, në shumë, në shumë. Okej, ngam, vlashka, më ka prish kjeri. Ndurës jam. Ku je? Ndurës jam, ndurës, të shkom vika vajës e hoteli. Po, kjeri, kjeri di shka probleme, s'pe di jas vetë. Edhe? Po dija vetë që me boa, ku me qua, qysh me a boa, edhe këtu, edhe mise që pa lek se mora edhe kuletën me veti. O, mas të një. U kry, që da firë unë e shëfrinë të emë, okay. Ose një karotërec, ku je fix, të rëllon ku je fix, të firë jëse karotërecin, ose po që shëfrinë të emë, edhe ajtë me karotërecin të qenë servis, dhe përna të vynë gatë, ti okay. Vazhdoj misionin, më së marrë me të përvisht të rëllë sa ku ashtë. Te këtu të shkëm vika baje të Royal Gjimakse. O, kërri. E, po, s'ke pare të? Ha? Nuk e kulli, s'ke pare me vete? Kartel kam, po... po... Are, ja pun kesh, mas ta, ja pun kesh. Sa i mirë që je. O, kërri, mas ta një, që tash të ta firë. Po, sa i mirë që je, po jemi live në mision mërë, o, si nano, po të tira, po më thanë me gënyu, bre. Kam shek. Ha? O kafsh. Kështu ma bën sinani, o kafsh. Sinani. Po, më fal. Sinani, e ke nga mua këtë gjë. Më detyrun sinani, më detyrun me marrë dikon, më fal. Okej. Okej, të përshëndesim. Falem. Ej, shumë mirë, e di çfarë çaj. A pse s'fash çfarë? Çfarë s'e shni, a fund ditës me çfarë? Të dua, faleminderit. Të fala Andres, Ansin, çafë shumë. Ciao. Faleminderit. Okej, okay, e krym, qa, me të gjë. Qa, përse që unë smesh, kaq? Pa lek nuk mbetet, pa kërë nuk mbetet, lab i marrë gjitha. Lab, për të mbyllur, si që edhe po diskutonim,